Të nderuar motra dhe vëllezër, bashkëdhëtar të mi të çmuar e të shtrenjtë, jemi mbledhur sot këtu, së bashku për dy veprime, për dy ide, për dy detyra, të mbrojmë dhe të mos pranojmë, për mbrojtje të ligjit, të zvërtetës, të progresit, të moralit dhe më shumë kundër të keqes, regresives, gënjeshtrës e babëzis. Nuk kam qenë kur antar në një partie politike e nuk do të jem kur. Por në të njëjtën kohë, në çast të veçanta jam ndjerë njëkohësisht edhe demokrat, edhe socialist, republikan, legalist edhe ballist. Vetëm e vetëm pikërisht në ato çaste kur është fjala dhe veprimi vetëm për të mirën e Shqipërisë, vetëm në interes të adhëheut tim. Për herë në jetë kam hedhur hapin sipas një divize. Diviza jam me të gjithë dhe kundra të gjithëve. Ja dhe sot, në këto çaste jam me të gjithë ju që jeni në mbrojtje të ligjit, të kushtetutës, në mbrojtje të dokumentit themeltar të shtetit, të lirë e demokratik. Jam njëkohësisht kundër të gjithë atyre që tentojnë ta prekin, ta shkelin, ta deformojnë, falsifikojnë e tjetërësojnë ligjin themelar për interesa të ngushta personale apo të një grupi të caktuar. Ne morëm më të keqen e diktaturës dhe po shpikim më të keqen e demokracisë. Ne kemi zgjedhur të japim këtë pamje Shqipërisë. Por edhe nëse unë nuk e kam zgjedhur unë, e ka zgjedhur një miku im, një fëmijë im, apo dikush tjetër që nuk është këtu sot. Ai është unë. Ai donte që Shqipëria të ishte kjo. Do me thënë, unë kam zgjedhur që Shqipëria të jetë kështu. Unë kam ngrënë 1 milion shoplaka që vendi im të ishte ky. Dhe ne kemi dhënë 1 milion shoplaka që ta bëjmë Shqipërinë këtë që është sot. Pse duhet të themi shoplaka për humbësit dhe nuk themi puthje për fituesit? Mallkuar qofshin ata që shpikën shoplakat. U bëj thirrje të gjithë intelektualëve partiak, intelektualëve të bavarur, intelektualëve të vërtet, të mençur e patriot, të gjithë së bashku të mbrojmë atë që është e drejtë, e vërtet, e lishme, të mbrojmë kushtetutën. Të gjithë ne që jemi sot këtu në shesh, e të gjithë ata që ndodhen kudo brenda kufimet Shqipërisë, jetojmë, marrim vrymë me një grumbull gërmadhash të gënjeshtrave të mëdha. Tani ne jemi demokratik, një vend demokratik i lirë, gënjehemi. Jemi vend demokratik çalaman me gung diktatorial. Jemi një vend pluralist, gënjehemi. Jemi një vend një partiak. Jemi një vend me progres ekonomik, gënjeshtër. Jemi një vend i varfër, më i rënuar, i sfilitur çdo ditë në praktikë, çdo ditë drejt boshllëku. Në çdo fushat elektorale gënjehemi, në çdo kongres gënjehemi, në çdo intervistë apo seancë parlamentare vetëm gënjejmë. Politika e mbushur me pinok gënjeshtar hundgjat. Prandaj miqtë e mi, ju bëj thirrje, mos u gënjeni. Mos u gënjeni. E vërteta mbrohet vetëm nga zëri juaj, nga vullneti juaj, nga gjoksi juaj, shpirti juaj, dhe do t'i po t'jetë nevoja edhe nga grushti juaj. Të gjithë së bashku të veprojmë me të vërtetën, me kushtetutën. Politikanëve të gjithë ngjyrave, formave apo kallëpeve, të shkurtër apo të gjatë, të gjithë atyre që tashme janë në shënjesër, janë të shënjuar dhe dijet, ignorante bastard, hajdute kriminal, gënjeshtare të babëzitur, të braktisin karriget politike të vjedhura, se ndryshe do përballen me zëmrimin e sovranit, e të na lënë të lirë, të na lënë të qetë,
të jetojmë e të gëzojmë begatin e këtij vendi ku lindëm e duam të vdesim. Ky është një podium që e ka ngritur presidenti Ilir Meta. Herë tjetër ka qenë Edi Rama, Sali Berisha, Lulzim Basha, pikërisht për të njëjtën arsye, për të mbrojtur demokracinë. Po që rëndësi ka se podiumi i kujt është. Kur ajo që dua, unë të them është se unë dua. Unë kam një ëndër, ëndrën e një vendi ku njerëzit nuk i japin nga një shuflak një tjetrit kur zgjedhin të ardhmen e të tyre. Nuk qëllojnë me shuflak, sepse duan një jetë më të mirë. Unë nuk dua të qëlloj e të më qëlloj, që e kaluara e jetës pa jetë të kthehet në një pamje tjetër. Sa bukur do të ishte që sot kur të kthehemi të gjithë në shtëpi, të premtojmë në heshtje brenda vetes, unë nuk do të godas, unë nuk do godas, unë nuk do godas. Dhe pra, të gjithë së bashku, në fushat elektorale neve çdo kongres gënjemi, në çdo intervistë apo seancë parlamentare, por neve të mblidhemi të gjithë së bashku dhe të luftojmë kështu si qemi, për një të vërtet, për të ligjshme, për kushtetutën, për veten, për fëmijët tanë, për Shqipërinë.